Komisioni Kuvendor për qështje të zgjedhjeve dhe emrimeve sot i shqyrtoj kërkeset për apanash të 39 deputetve. Ligi për pak dhe kompensime tjera të deputetve në kuvend për shikon që një deputet të mund të realizoj pak edhe pas nëndërprerje së mandatit dheri në një vit edhe atë tre muaj nëse mandati i deputetit ka zgjatur dheri në gjesht muaj. Gjesht muaj nëse mandati i deputetit ka zgjatur prej gjesht muaj e një dit dheri në një vit. Nënt muaj nëse mandati i deputetit ka zgjatur dheri në 12 muaj një dit dheri në 24 muaj dhe 12 muaj nëse mandati i deputetit ka zgjatur 24 muaj e një ditë dhe më shumë. Gjithashtu me ligjin parashikohet që një deputet të mund realizojë pak deri në një vit e gjysmë në Senat, ko ka të drejtë për pension të moshës. Gjatë realizimit të kësaj të drejte, deputeti nuk ka të drejtë në të ardhurat tjera personale dhe kompensime të shpenzimeve. E drejta e panazhit mund të ndërpritet nëse ish-deputeti merr të drejtën të pensionit, kur ai do të kërkoj, kur do të punësohet dhe do të zgjidhet ose emërohet në një funksion tjetër në bazë të së cilës realizon. Pak pak. Ky e drejt mund të ndërpritet nëse personat janë të dënuar për vepra penale kundër shtetit ose për vepra penale të bëra nga lakmia. Apanazhi është në vlerë të pagës së deputetëve dhe e paguan Kuvendi i Republikës së Maqedonisë. Ish deputetët do të kenë të drejtë dhe kompensime edhe gjatë pushimit vjetor.